Vasili. Kush do shte? Lori? Gjesti. Gjesti, për ç'ke me Gjesti, për ç'ke me Gjesti. Ama, të keqe. Si e si të të nxjerri nga vetja. O Po, ti mor, bëj po. njerëzit dalin nga vetja, o vdiq. Ashtu do dalu nga vetja. O, nga vetja po del Oredana, me sa shoh. Pse del thua? Jo, jo, nuk... Deri këtu shkon, nuk shkon më tepër. Aq, po. Ja, rri me Gerdën tani, e kam po shoqe. Po, e ka shoqe dhe shoqja që nuk doli dot vetë në finale, do nxjerri Lorin. Se ka një mekanizëm të vetin, se si nuk e di, po do i thonë me që humbe, ke një avantazh. Kush do të shkojë në finale, do thotë Lori, pa televotim. Dje i thoshte ikë në shtëpi. Do e nxjerrësh vetë, po. Sot e bëri shoqe, tha, ka fitu Gerta. Po janë kuturu, mo. Po se Gerta shan Jozin tër ditën. Jo, mo, jo, thjesht, ai. Që nuk kushton rëndësi. Jo. Dhe Lori thot, okej, që nga Gerta me mua. Ai e çon kundra meje, e kupton? E mëson tani dhe ajo. Pastaj ajo e akuzon, i thot këtij, ti po përdor fjalët e mia. Dëgjo. Situata është pak fati im rrugëve kuturu, Timo Floko. Fati im.